Ju përshëndes, nderuar shikues në lajmet në Top Channel. Nga titujt kryesor veçoj sot ka përfunduar afati gjendjes së fatkeqësisë që i kishte shpallur qeveria që në nisje të pandemisë koronavirusit. Megjithatë, numri i infektuarve është ende i lartë. Sot janë 52 rastet infektuar, 22 janë në Tiranë, ndërsa u shëruan 36 persona. Rritja e numrit të prekurve ka ardhur edhe për shkak të neglizhencës dhe mendimit se Covid-19 është një sëmundje e lehtë. Në këtë edicion do t'u tregojmë historinë e një mjekeje e cila u sëmur bashkë me familjen. Malizia mbylli kufirin me Shqipërinë, por as Bashkimi Evropian nuk pritet që të hap kufirin me gjithë vendet e Ballkanit pas datës 1 korrik. Shkak është rritja e numrit të infektuarve në gjithë rajonin. Tanim gjërësisht me përmbajtjen e lajmeve të orës 15, nderuar shikues. Sot ka përfunduar afati gjendjes së fatkeqësisë që kishte shpallur qeveria që në nisje të pandemisë së koronavirusit. Megjithatë, numri i infektuarve është ende i lartë. Sot janë 52 rastet infektuar, 22 janë në Tiranë, ndërsa u shëruan 36 persona. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu sot tha se nuk do tolerohen shkeljet, ndërsa nuk dha një zgjidhje për rinisjen e transportit publik. 52 raste të reja pozitiv me Covid-19 kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, nga të cilët 22 i përkasin Tiranës, 9 në Vlorë, 7 në Kruj, 5 në Kurbin, 2 në Fier, 1 në Puk, 1 në Kamës, 1 në Lezhë dhe 1 në Kavaj. Por është rritur numri i pacientëve që po marrin shërbim në spitalin infektiv. Aktualisht janë 81 pacient të moshës mesatare 61 vjeç, nga të cilët 11 janë në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve dhe bizneseve të tregojnë kujdes në zbatimin e masave të vendosura sipas protokolleve të sigurisë, pasi virusi ka ende një transmetueshmëri të lartë. Lajmi i mirë është se në 24 orët të fundit janë shëruar 36 qytetarë, duke çuar numrin të shëruarve në 1195. Këto janë ambientet ku më parë kryeshin ndërhyrjet kirurgjikale në qendrën spitalore universitare, por tashmë këto janë transferuar në spitalin e ri. Dhe me rritjen e numrit të prekurve nga Covid-19 dhe që kanë nevojë për trajtim spitalor, këto ambiente do të shndërrohen si spital i dytë për të prekurit me Covid. Ndërkohë që edhe ish Universiteti Kristal, i cili është përshtatur tashmë si spital, do të shërbejë për pacientët e prekur me Covid. Por në këto dy ambiente do të vinë pacientët të cilët janë në fazë rikuperimi, pra ata që kanë lënë ambientet e shërbimit infektiv do të mund të trajtohen në vazhdimsi në këto dy ambiente. Ndërsa nëse do të kemi rritje të numrit të personave që janë në terapi intensive në shërbimin infektiv, atëherë do të rihapet edhe një herë Spitali Shefqet Ndroqi, pra ish sanatoriumi që më herët shërbeu si spital Covid-2. Kufizimet hiqen, por transporti publik nuk duket se do të fillojë. Shoqata e transportit lajmëroi mosnisjen e punës për shkak se kërkesat nuk u janë plotësuar, ndërkohë që në disa qytete sot është protestuar. Unioni i operatorëve të transportit publik njofton se nuk mund të rifillojë shërbimin pasi nuk mund të zbatojnë protokollin e sigurisë anti-Covid, i cili ushton kostot e për të cilat kërkojnë rimbursim. Këtë të martë, Ministria e Shëndetësisë hoqi kufizimet që pengonin rifillimin e transportit. Do të fillojë aktiviteti i transportit publik ndër qytetas, gjithashtu edhe brenda qytetit, por me disa masa dhe protokolle sigurie të veçanta. Përdorimi i maskës gjatë udhëtimeve në transportin publik, si për ata që shërbejnë dhe për qytetarët që përdorin transportin publik, do të jetë e detyrueshme. Pas kësaj deklarate vijuan sërish protestat në sektorin e transportit në shumë qytete të vendit, si në Korçë, Gjirokastër, Vlorë, Fier e tjerë. 10 përfaqësues të linjave urbane dhe ndërurbane kërkuan të merren masa kundër konkurrencës së paligjshme dhe që të rifillojnë punë. Ministrisë Transporteve për të rihapjen e transportit publik. Se këtu përfitojnë të paligjshmit. Që dhe ky popull që do të lëviz poshtë lart për halle, për spitale, për studentët që kanë provime, duke kaluar bileta në 10, në 70.000 lekë, në 50.000 lekë. Të na jepë subvencion për 30%, sepse shteti thotë që neve duhet të punojmë me 70% të ngarkesës. Në Korçë, madje organizatorët e protestës u shoqëruan në polici për tubim të paligjshëm. Numri infektimeve po rritet dhe kjo po ndodh për shkak të neglizhencës nga ana e qytetarëve. Shumë e nënvlerësojnë sëmundjen duke menduar se nuk do të preken ose do ta kalojnë lehtë.
Por ne tani do t'ju sjellim rrëfimin e një mjekeje e cila provoi sëmundjen edhe si paciente. Ishte data 24 mars kur qeveria shpalli gjendjen e fatkeqësisë natyrore për shkak të koronavirusit. Kjo gjendje përfundon sot në 23 Qershor. Jo pa qëllim zgjodhëm këtë datë për të përcjellë tek ju historinë e Nirvanës, me profesion mjek e familje, e cila jo vetëm ka trajtuar pacient të prekur nga koronavirusi, por në një moment të caktuar u prek edhe vetë prej tij. Ndodhi që unë u infektova, vetë profesioni jonë, nuk jemi në vijën e parë të mjekimit, por jemi vijën e parë të kontakteve. Problemi më i madh imi ishte se unë infektova vajzën edhe dy prindrit e mi. Ishte shumë e vështirë, domethënë të mendosh që të bësh të keqën dy njerëzve që të kanë bërë kokën. Unë ndjeva keq emocionalisht. Mama gjendja u rëndu, por në moment nuk mendoja se kam apo s'kam Covid vet. Doktoresh, po tani si janë prindrit, duke qenë se janë dhe në moshë? Mendoj që janë mirë, mama është goxha mirë, baba është pak i lodhur. Goca, që ishte meraku më i madh i imi, e kaloi shumë lehtë faktikisht, me një ditë dhimbje koke, temperaturë deri në 37. Po ju vetë, doktoresh, si jeni? Klinikisht nuk kalova ndonjë Covid të vështirë, të them drejtën. Unë e mora si tip laringiti sepse më zu zëri, filloi çik temperatura, një dhimbje pak të çuditshme të trupit. Ditën e 4 mjeku shija dhe nuhatja. Kam marrë në telefon gjithë kontaktet e mia të para një jave. Dhe kam kërkuar që t'u bëhet tamponi, dhe të gjithë kanë bërë tampon dhe të gjithë kanë dalë negativ. Pse thatë pak më përpara që një person i infektuar është gjithashtu shumë i vetmuar? Është një sëmundje që e detyruar ta kalosh vetëm. Nuk mundesh sado që njerëzit dashurit e familjes miq të duan të ndihmojnë, nuk ja lejon dot vetës që ti thrasësh. I infektuar dhe i vetmuar. A ka paragjykime të paragjykojnë që nga fqinjët komuniteti ku jeton? Patjetër, një moment të vujt dhe amber, sepse goca, patjetër sepse një shoqe e saj, ajo është vetëm 12 vjeç, unë e kuptoj shumë mirë. Në një moment, vetëm 12 vjeç, u shpreh që amber po smura unë dhe po mos smurën gjyshrit, vaj është joti. A qarkullojnë shumë teori konspiracioni, jo virusi nuk është i vërtet, në një farë mënyrë edhe njerëzit i kanë çliruar pak ato masat, nuk janë më aq të ndërgjegjshëm për t'i mbajtur ato. A është i vërtet apo jo koronavirusi? Dëgjojmë, lexojmë shumë teori konspirative, po fakti është që unë e kalova. Në momentin që unë jam e karantinuar akoma dhe shikoj nga balkoni njerëz që pa maska, pa mbrojtje, në për ambiente lokale që nuk shoftruhet distanca, mu duken dy botë. Një botë kur unë jam e karantinuar bashkë me familjen time dhe një botë tjetër që nuk e di ta them. Pra ato që unë kalova, them që është realitet. Mali i Zi mbylli shpejt kufirin me Shqipërinë dhe Kosovën në mënyrë që të mbrojë nga rikthimi i koronavirusit, por nuk ja doli. Në këtë vend, ku disa javë më parë u deklarua se nuk ishte më Covid-19, dolën pozitiv 8 raste vetëm në 24 orë. Pavarësisht masave të rrepta, koronavirusi është rikthyer në Malin e Zi, ku së fundi janë shënuar 8 raste të reja me Covid-19. Drejtori i Qendrës Klinike Malazeze, Jefto Iraković, deklaroi se këto raste të reja u konfirmuan gjatë natës së mbrëmshme dhe se më shumë informacione pritet të bëhen publik më vonë gjatë ditës. Sipas Iraković, aktualisht 51 persona në Mal të Zi rezultojnë me Covid-19. Mali i Zi e shpalli fundin e epidemisë më 2 qershor, pas 2 cikleve me gjithsej 28 ditë pa raste të reja të infektuarish. Por më 14 qershor ati u regjistrua sërish një rast me koronavirusin e ri. Ndërkohë, përpara 3 ditësh, vendi fqinji mbylli kufit me Shqipërinë për shkak të shtimit të infektimeve. Vendimi hyri në fuqi nga mesnata e 21 qershorit. Qeveria në Podgoricë përmes një harte i ka ndarë në 3 grupe kufizime të reja: qytetarët që mund të hyjnë pas një kufizim, qytetarët që duhet të posedojnë test negativ për koronavirus dhe shtete qytetarët e të cilëve e kanë të ndaluar të hyjnë në Mal të Zi. Sipas kësaj harte, përveç shtetasve shqiptar dhe atyre kosovar, që duhet të prezantojnë një test negativ për koronavirusin para autoriteteve malazeze, të njëjtën gjë duhet ta bëjnë edhe ata të Bosnie e Hercegovinës. Nga shtetet e rajonit, shtetasit e Serbisë dhe të Maqedonisë së Veriut e kanë të ndaluar hyrjen në Mal të Zi. E teksa Mali i Zi e ka mbyllur tashmë kufirin me Shqipërinë, as Bashkimi Evropian nuk pritet që ta hap kufirin me të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor pas datës 1 korrik. Shkak është rritja e numrit të infektuarve në rajon.
Kufit e jashtëm të Bashkimit Evropian mund të mbeten të mbyllur për qytetarët e vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor edhe pas datës 1 korrik, pavarësisht rekomandimit të mëhershëm të Komisionit Evropian që ato të hapen këtë javë. KEA përpara 2 javësh rekomandoi që kufit e brendshëm të bllokut të hapen jo më vonë se në datën 15 qershor, ndërsa ata të jashtëm gradualisht që prej 1 korrikut. Për Ballkanin Perëndimor, Komisioni rekomandonte hapjen e kufive në 1 korrik duke arsyetuar asokohë këtë rekomandim me gjendjen e mirë epidemiologjike. Komisioni kishte konstatuar se situata në vendet e rajonit është e ngjashme apo edhe më e mirë se sa në shtetet e BE-s. Por që prej atëherë, gjendja në Ballkanin Perëndimor është përkeqësuar me rritjen e shpejtë të numrit të infektuarve me koronavirus. Kjo ka bërë që disa shtete të BE-s të marrin masa individuale. Zëdhënësi për çështjet e imigrimit në Komisionin Evropian Adalbert Jans tha se u takon vendeve anëtare të vendosin përheqjen ose jo të kufizimeve për qytetarët e rajonit. Rekomandimi nuk ishte vetëm për shkak të situatës epidemiologjike, edhe prej raporteve të BE-s me Ballkanin. Sa i përket situatës, ne po e ndjekim me shumë kujdes. Diskutimet në Këshill janë në vazhdim me sipër dhe ato do të marrin parasysh edhe gjendjen aktuale epidemiologjike, u shpreh zëdhënësi. Disa vende të bllokut tashmë janë duke i rritur masat për kufizimin e hyrjes së shteteve nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Kështu ka vendosur Slovenia, ndërsa Kroacia kërkon që personat të cilët hyjnë në territorin e saj, e rrjedhimisht dhe në atë të BE-s, të dëshmojnë arsyeën e domosdoshme për një udhëtim të tillë. Në vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor, ditët e fundit ka pasur një rritje të ndjeshme të numrit të infektuarve me COVID-19. Kreu i demokratëve në Senatin Amerikan i kërkon Departamenti të Shtetit mbështetje për reformën zgjedhore në Shqipëri. Në letrën e senatorit Schumer theksohet nevoja e vendosjes të drejtës së votës për diasporën. Kreu i demokratëve në Senatin Amerikan Chuck Schumer i bëri thirrje Departamentit të Shtetit të përpiqet me të gjitha mënyrat për të mbështetur marrëveshjen e reformës zgjedhore në Shqipëri, si dhe kërkesën e diasporës shqiptare për të drejtën për të votuar nga vendet ku jetojnë. Në një letër dërguar sekretarit të Shtetit Mike Pompeo, Schumer shkruan se si senatori më me eksperiencë nga New Yorku, ku ka një komunitet të madh shqiptaro-amerikan dhe si përkrahas prej kohësh i demokracisë dhe vetëvendosjes në Shqipëri dhe Ballkan, i drejtohet për të shprehur mbështetjen për përpjekjet e fundit për të përmirësuar procesin zgjedhor në Shqipëri, një ndër demokracitë më të reja në Europë, thot ai. Senatori e cilëson marrëveshjen që premton të përmirësojë transparencën në administrimin e zgjedhjeve, depolitizimin e numërimit të votave dhe më shumë zgjedhje pa ndërhyrje në procesin elektoral, si një hap të rëndësishëm përpara për Shqipërinë drejt shndrimit në një demokraci plotësisht të integruar në Bashkimin Evropian, thot VOA. Schumer bën thirrje që Departamenti i Shtetit dhe në veçanti zyra për çështjet europiane dhe euroaziatike të mbështesë publikisht reforma të mëtejshme, përfshirë të drejtën e diasporës për të votuar, që t'i ofrojnë më shumë ndikim edhe 1 milion shqiptarëve të cilët jetojnë jashtë vendit, përfshirë ata që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Schumer shton se shqiptaro-amerikanët e pasurojnë shoqërinë amerikane, janë krenar për trashëgiminë e tyre dhe duhet të kenë të drejtën të shprehin opinionin e vet në çështje që prekin atë dheun e tyre përmes pjesëmarrjes në procesin zgjedhor. Arben Sheu, kandidati zgjedhur nga presidenti Ilir Meta për drejtimin e kontrollit të lartë të shtetit, kaloi sot provimin e parë në Komisionin Kuvendor të Ekonomisë. Të njëjtën ai pritet votohet në seancën plenare të Parlamentit. Ndjekim për më shumë Muhamet Veliun. Pas 3 kandidaturave të propozuara nga presidenti Ilir Meta të rrëzuara më pas, shumica socialiste ka dhënë sinjalet e para pozitive për të votuar Arben Shehun si kreun e ardhshëm të kontrollit të lartë të shtetit. Përpara Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, Arben Shehu u thirr në seancë dëgjimore nga ku shpalosi vizionin e drejtimit të KLSH-s. Mendoj se puna parandaluese është rreth parë se domosdoshme, është thelbësore, është tetë efikase për të arritur atje ku kërkohen ato parametrat e një shteti normal. Puna ime, nëse kjo do të ketë një lloj miratimi nga ana juaj, do të ketë një lloj vazhdimësie, do të jetë në këtë logjik, pra në një lloj bashkëpunimi me të gjitha institucionet e organe, duke filluar nga organet e pushtetit vendor, nga nukleot, nga bërthamat e kontrollit financiar të secilit prej tyre. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave me 15 vota pro, 2 kundër dhe 1 vot abstenim e çoi kandidaturën e Arben Shehut për të votuar në parlament. Votimi i mundshëm pro kandidaturës së zotit Shehu këtë të njëjtën në parlament
shihet si një tregues i vazhdimësisë së marrëdhënieve të paqta kohët e fundit mes presidentit Meta dhe kryeministrit Rama pas një turbulence të fortë marrëdhëniesh këtë fillim viti. Muhamet Veliu, Top Channel, Tiranë. Kryeministri Rama ishte në Fushkruj ku tregoi projektin e një lagjeje të re që do ndërtohet aty për familjet që humbën banesat nga tërmeti. 2 muaj me vonesë nga koha e premtuar, qeveria ka nisur punë për infrastrukturën ku do të ndërtohet më pas një lagje e re në pjesën veriore të Fushkrujës për të akomoduar 1100 banor, të cilëve u shembën shtëpitë prej tërmetit të 26 nëntorit. Kryeministri Rama shkoi vetë në Fushkruj për të parë nisjen e punimeve, fillimisht të infrastrukturës në sipërfaqen prej 103.000 metra katror. Janë realisht zona që krijojnë kthesa historike nga pamja urbanistike dhe që japin këtyre hapësirave të goditura mundësinë që të ripërtrihen dhe të kalojnë në një stad tjetër. Dhe faktikisht gjithçka që do t'i ofrohet atyre që u prekën është shumë herë më cilësore dhe më dinjitoze se ajo që kishin. Në shumë dalje publike pas tërmetit, kryeministri premtoi se pranvera e 2020-s do ta gjente Shqipërinë në një kantier të madh rindërtimi, por ky proces nuk po ndihet ende në të gjithë zonat e dëmtuara nga tërmeti. Ndërsa kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha sot ishte me fermerët në Zallbastar ku bashkëbisedoi me ta për vështirësitë dhe kostot e punës. Jashtë zyrës dhe larg aktualitetit politik, Lulzim Basha duket se ka nisur fushatën elektorale në terren. Fokusi kryesor i Kryedemokratit është ekonomia, ndaj prej disa ditësh ai është takuar me përfaqësues të biznesit të vogël, si dhe fermer, shtresat më të prekura nga pandemia e COVID-19. Çfarë do kërkonit nga qeveria nesër? Do kërkoj që të paktën të ulte të çmimet e plugimeve, plerat kimike, këta farnat e kisi qik më e sigurume, naftën. Tregu t'ishte sa më afër, se të shiun këtë dëmote do e baj nga këtu, do e që e tjenë lartë në këra. Kemi lanë makinat. Është e vërteta 7 viteve të kësaj qeverisje. Braktisje totale, harres totale. Është një nga arsyet pse ekonomia shqiptare është në krizë të thellë. Nëse gjysmën e popullsisë dhe 1/3 e ekonomisë e kenë praktikisht në kushtet mesjetës, nuk mund të presësh gjë tjetër se një krizë thellë ekonomike. Në Zallbastar, Lulzim Basha u zbuloi fermerëve të zonës, alternativën e demokratëve për bujqësinë. Dhe pikërisht të që thot sot Petriti, mungesën totale të subvencioneve, ne e konsiderojmë dhe problemin numër 1. Ndaj planifikojmë që prej vitit ton të parë buxhetor, për fermerët shqiptar dedikojmë një shumë totale në të njëjtin nivel si Kosova dhe Maqedonia, pra jo më pak se 100 milion euro, e cila do të shpërndahet tek fermerët shqiptar në bazë të prodhimit. Ne do të dedikojmë 50 milion euro në vit në buxhetin e bujqësisë, pikërisht për ndihmuar infrastrukturën që u vjen në ndihmë fermerëve. Prandaj një nga hapat e parë do të jetë heqja e taksës së qarkullimit Petrit, 240 lekë për litër që e ka dhënë 2014 dhe 2015, dhe një nga vendimet e para që do ta heqim në mënyrë që nafta jo vetëm për ju, por për gjithë shqiptarët të vi në çmime të pranueshme, çmime konkurruese, të paktën me rajonin. Turi i takimeve të Kryedemokratit vjen në të njëjtën kohë kur strukturat kanë marrë porosi për përfshirjen e antarësisë në përzgjedhjen e kandidatëve për kryetar bashkie dhe deputet. Procesi duhet të niste me 20 Qershor, por burime bëjnë me dije se strukturat nuk kanë marrë ende në dorë udhëzimin për nisjen e punës. Është arrestuar në Tiranë autori një vrasje të 2 fish që ndodhi në Laç disa javë më parë bashkë me 30 vjeçarin e shpallur në kërkim, u arrestuan edhe mjekët që po e kuronin. Pikërisht në këtë spital privat pas meje pranë qytetit Studenti, policia e Tiranës së bashku me atë të Lezhës vunu pranga Eduard Lamaj, 30 vjeç, si autorin kryesor të vrasjes së 2 fish që ndodhi në Laç në datën 30 maj, ku të vdekur mbetën Bujar Lika dhe Paulin Gjergji. Autori Lamaj pas ngjarjes u fshet tek motra e tij në Tiranë, por me një plag në këmbë, të cilën e mori gjatë shkëmbimit të zjarrit që pati me viktimat. Për këtë arsye, ai vinte të trajtonte plagën e tij në këtë spital. Policia arrestoi edhe 2 mjek të këtij spitali, Besim Lama, 46 vjeç dhe Viktor Marku, 42 vjeç, për shkak sepse të dy ata, kundrejt pagesës, pranuan që të trajtonin Eduard Lamajn, por ilegalisht, për shkak sepse nuk njoftuan policinë që pacienti kishte një plag plumbi. Ata do të përballen me akuzën e moskallëzimit të krimit dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës.
kanë qenë kamerat e sigurisë, por kryesisht pikat e gjakut që grupi hetimor mori nga vendngjarja, ku lamaj mbeti plagosur, të cilët quan identifikimin e tij. Për disa ditë me radhë, agjentët e krimit e kanë mbajtur në vëzhgim autorin për të gjitha lëvizjet e tij, por njëkohësisht i kanë përgjuar edhe celularin, shkaqojnë arrestimin e tij brenda spitalit ku po trajtoi legalisht. Ai vijon të mbahet ende pranë këtij spitali në mbikëqyrjen e policisë. Eduard Lamaj mbrëmjen e 30 majt, i veshur si policë, së bashku me 3 të tjerë persona, hyn në ambientet e brendshme të një hoteli në rrugën Lashlesh dhe qelloi drejt tavolinës ku qëndronte ulur Bujar Lika dhe Paulin Gjergji. Nga shkëmbimi i zjarrit, i plagosur mbeti edhe kreshnik tushe krahas Lamajt. Policia zyrtarisht thosë se ka identifikuar edhe 3 bashkautorët e kësaj ngjarje dhe po punon për kapjen e tyre. Vizita e pritshme e kryeministrit Hoti në Bruksel, pak përpara takimit në shtëpinë e Bardhë, është komentuar si takim për dialogun, por vetë kryeministri thotë se vizita ka synim vetëm vizat. Përpara takimit të shumë diskutuar të Washingtonit, kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti do të qëndrojë në Bruksel, por ndërsa kjo ndalesë ishte interpretuar si shenjë e rifilimit në kryeqytetin belg të dialogut mes Serbisë dhe Kosovës, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, disa media vendase thonë se nga zyra e shefit ekzekutivit i është shpjeguar se Hoti shkon në Bruksel për vizitë bilaterale, jo për dialog. Ai vetë në një postim në faqen e tij në Facebook shpjegon agjendën që do të ndjek, ku nuk përmend dialogun. Si kryeministër i Kosovës më 25 qershor në Bruksel takohej me kryetaren e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, kryetarin e Këshillit Evropian Charles Michel, komisionerin për zgjerim Oliver Varhelyi dhe kryetarin e Komitetit për Punë të Jashtme të Parlamentit Evropian dhe nënkryetarin e EP-s David McAllister. Do të bisedojmë për hapat që kemi ndërmarrë në luftën kundër COVID-19, për mbështetjen nga ana e Komisionit Evropian, për një mëkëmbjen ekonomike, si dhe për liberalizimin e vizave për shtetasit e Kosovës, proces i cili ka ngecur jo për shkak të mospërmbushjes së standardeve nga ana jon, ka shkruar Hoti. Ai shton mëtej sakaj se nga Brukseli do të udhtoj për në Washington, ku më 27 qershor në shtëpinë e Bardhë do të nisi dialogu për njohjen reciproke, fillimisht me një agjendë të fuqishme të zhvillimit ekonomik. Dialogu Prishtinë-Beograd i ka vënë në përballje njëra tjetrës Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE-n, me shumë ekspertë që janë të mendimit se Richard Grenell po konkuron në mënyrë të drejtë për drejtë me të ngarkuarin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Disa rajone në Gjermani janë duke u izoluar për shkak se COVID-19 është duke përhapur veçanërisht në thertoret e vendit, janë me mira punonjës të prekur. Shpërthimi i infektimeve në një fabrik mishi ka detyruar autoritetet gjermane të rikthejnë në nivel lokal masat e izolimit. Më shumë se 1300 punonjës të një fabrike kanë dalë pozitiv në testin për koronavirus. Kryeministri i Westfalis, Armin Laschet, tha se kufizimet do të kthehen në qytetin Gütersloh me rreth 360.000 banor. Kjo shënon herën e parë që rikthehen karantina në Gjermani, që kur vendi nisi të heqë masat bllokuese në muajin maj. Sipas Laschet, izolimi i këtij qyteti do të zgjasë deri më 30 qershor, ndërsa e përshkroi vendimin si një masë parandaluese. Gjermania është vlerësuar gjerësisht për reagimin e saj ndaj pandemisë, por ka shqetësime se numri i të infektuarve po rritet përsëri. Autoritetet megjithatë theksojnë se shpërtimet mbeten të lokalizuara. Duket se nëpër thertore virusi përhapet më shpejt për shkak të turneve të gjata, fakti që njerëzit punojnë afër njëri tjetrit për të ndjekur zinxhirin e prodhimit, por këtu kontribuojnë edhe temperaturat e ulta në të cilat ruhet mishi pasi koronavirusi, duket se preferon të ftohtin, një mjedis në të cilin mund të mbjetoj më gjatë jashtë organizmit. Mes Pekinit dhe Washingtonit ka nisur një garë e vërtet për vaksinën e COVID-19. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë gati $10 miliard për të blerë 300 milion doza vaksinash. Nga 7 kandidatët për vaksina që janë aktualisht në fazën e dytë të testimit nga OBSH-ja, 3 janë zhvilluar nga kompani ose institucione kërkimore kineze dhe 2 nga amerikane. Shtëpia e Bardhë planifikon të shpenzojë $10 miliard për testimin, prodhimin dhe blerjen e një ose më shumë vaksinave. Në kuadër të ashtu quajturit operacioni Warp Speed, deri në janar të 2021-shit pritet të sigurohen të paktën 300 milion doza vaksinash. Operacioni drejtohet nga generali Gustav Perna. Perna është shprehur i gatshëm të punojë me çdo vend që ofron informacione ose bashkëpunim në zhvillimin e vaksinave apo ilaçeve, duke përjashtuar këtu Kinën. FBI-ja dhe enti amerikan për mbrojtjen kibernetike kanë paralajmëruar për sulme hakerash nga Pekini që synojnë të vjedhin rezultatet e kërkimeve amerikane mbi vaksinën. Një zëdhënës e Ministrisë së Jashtme kineze reagoi me fjalët: "Ju lutemi paraqisni prova që Kina po saboton përpjekjet perëndimore për të zhvilluar një vaksinë. Ju nuk ka përse të keni frikë", u shpreh ajo.
David Fiedler nga Këshilli Amerikan për Marrëdhëniet e Jashtme thotë se nuk ka dyshime se Kina dhe vendet e tjera po përpiqen të marrin informacione mbi aktivitetet e organizatave amerikane në lidhje me pandeminë, përfshirë këtu dhe zhvillimin e një vaksine. Por ai shtoi se nuk do të befasohej nëse edhe Shtetet e Bashkuara nga ana e tyre janë duke kryer spionazh kibernetik kundrejt instituteve kineze të kërkimit. Për shkak të situatës së Covid-19, Arabia Saudite nuk do të lejojë pelegrinët huaj për të kryer ritualin e haxhit në Mekë dhe në xhamin që mbledh çdo vit miliona besimtar nga gjithë bota. Arabia Saudite njoftoi se pelegrinët e huaj nuk do të jenë në gjendje të kryejnë haxhin këtë vit për shkak të koronavirusit të ri. Ministria e Haxhit dhe Umrahit në Mbretërinë e Gjirit tha se vetëm një numër shumë i kufizuar i muslimanëve nga komsitë ndryshme që tashmë banojnë në Arabinë Saudite do të jenë në gjendje të kryejnë haxhin, i cili këtë vit bie në fund të muajit korrik. Ky vendim është marrë për të siguruar që haxhi të kryhet në mënyrë të sigurt nga perspektiva e shëndetit publik, teksa respektohen të gjitha masat parandaluese dhe protokollet e nevojshme të distancës sociale për të mbrojtur njerëzit nga rreziqet që lidhen me këtë pandemi, thuhet në një deklaratë të saj. Haxhi është një nga 5 shtyllët e Islamit dhe çdo musliman i aftë dhe që ka mundësi financiare është i detyruar ta kryejë të paktën një herë në jetë. Çdo vit rreth 2.5 milion musliman nga më shumë se 180 vende të botës marrin pjesë në këtë pelegrinazh, që përfshin një seri lutjesh dhe ritualesh për gjatë 5 deri në 6 ditëve në qytetin e shenjtë të Mekës. Arabia Saudite po përpiqet ta mbajë në kontroll situatën me pandeminë. Në këtë vend janë shënuar 161 raste me Covid-19, ndërsa prej kësaj sëmundje kanë humbur jetën 1300 vet. Presidenti amerikan ka shtyr deri në fundvit kufizimet për dhënien e Green Card. Donald Trump ka vendosur ta zgjas deri në fund të 2020-s ndalimin e lëshimit të kartave jeshile jashtë territorit të Shteteve të Bashkuara. Pjesë e këtij vendimi që prek punëtorët e kualifikuar të teknologjisë, ata sezonal por edhe drejtues të kompanive, do të jetë zgjatja e ndalimit të lëshimit të vizave të përkohshme të punës, përfshirë ato që përdoren shumë pikërisht nga kompanitë e teknologjisë dhe korporatat shumëkohshme. Shtëpia e Bardhë pretendon se kjo lëvizje do të ndihmojë të krijohen vende të reja pune për amerikanët e goditur fort ekonomikisht prej pandemisë. Një zyrtar i lartë që foli me gazetarët në kushte anonimati vlerësoi se kufizimet do të lirojnë deri në 525.000 vende pune për amerikanët. Por kritikët thonë se Shtëpia e Bardhë thjesht po shfrytëzon situatën e koronavirusit për të arritur atë që ka synuar me kohë, ashpërsimin e ligjeve të emigracionit. Ndalimi megjithëse i përkohshëm për momentin do të cilte një ristrukturim të madh të sistemit të emigracionit të ligjshëm nëse do të bëhej i përhershëm, një qëllim ky të cilin administrata nuk e arriti përpara pandemisë. Ndalimi i aplikimeve për vizat e reja vlen për vizat H1B, të cilat përdoren nga kompanitë të mëdha amerikane të teknologjisë, vizat H2B për punëtorët sezonal jo agrikulturor, vizat J1 për shkëmbim të studentëve dhe vizat L1 për menaxherët e korporatave shumëkohshme. Do të ketë përjashtime për punëtorët e industrisë së përpunimit të mishit, të cilët përbëjnë rreth 15% të totalit të vizave H2B, ndërsa punëtorët e kujdesit shëndetësor që ndihmojnë në luftën kundër koronavirusit do të vazhdojnë të kursehen nga ngrirja e lëshimit të kartave jeshile, megjithëse përjashtimet për këtë grup do të jenë më të ngushta. Pasi u detyrua të izolohej në Shqipëri për shkak të Covid-19, Pullumkulla do të kthehet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por duke lënë në krijimin e tij më të fundit, të titulluar Diktatura e Paras. Këtë vit Pullumkulla festoi 80 vjetorin, u ndërua në vendin e tij, kaloi këtu izolimin e është duke u kthyer për te oqeanit pasi na la një botim të ri publicistik. E me humor sigurisht, librin Diktatura e Paras. Kjo është një moshë që nuk i gëzon shumë njerëzit, po është edhe një moshë, si thuash, bilançesh. Kjo përfundoi edhe me botimin e një libri publicistik, i cili përmbledh tërë shqetësimet e mia dhe në involvimin tim në jetën publike dhe politike të atdheut tim Shqipërisë. Periudhën e karantinës që keni kaluar këtu apo jo? Edhe kjo është një kohë reflektimesh. Çfarë menduat më së shumti? Jo, unë mendova sigurisht atë që përbën karantina në vetvete dhe pasojat, shqetësimi botëror i kësaj sëmundje, i këtij virusit madh që u përhap, por në aspektin e komoditetit mund të them që karantina mua nuk më shqetësoi aq shumë, por ndërkohë tëra ajo qetësi mua më krijoi mundësinë që të punoj dhe punova goxha.
Ju jetoni prej kohësh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur ktheheni si e gjeni Shqipërinë? Unë vi shpesh në Shqipëri dhe nuk befasohem shumë me ato që ndodhin, sepse në fakt sado larg jam, unë kam kënaqësinë të them që unë jetoj prapë në Shqipëri. Domethënë edhe kur jam atje unë jetoj me probleme shqiptare, fal komunikimit, teknologjisë, gjithë këtyre gjërave jam e ndjej veten jo të larguar. Ju gjeni këtë vend me më shumë intrigant se sa intriga. Gëzohem që më citon, ka më shumë vërtet, ka më shumë intrigant se intriga. Shpresojmë të jenë më pak vitin tjetër. Po humorin, keni një përcaktim? Po, humori ecën mirë, humori gjithmonë Shqipëria prodhon humor. Njerëzit sado që mund të kenë probleme, sado që mund të jenë ekonomikisht dobët, po më humori nuk e kanë lëshuar kur dhe ka qenë një nga ngushëllimet e tyre. Ju uroj shëndet mbi të gjitha dhe sukses. Shumë faleminderit Top Channel.